Përkundër faktit që unë më shumë se 15 vite punoj me ish president Bacolli, unë konsideroj që për vendin është jashtëzakonisht një fat i madh për Kosovën, që e ka një personalitet si zoti Bacolli, i cili në rrethona të caktuara, në situata të caktuara arrin me u ballafaqua dhe me ngallëny në emër të Kosovës, natyrisht, sepse dikush mund ta identifikojë si qytetar privat, por Recep Bacolli është ish presidenti i Kosovës. Është ish ministri i jashtëm Kosovës. Ka kredenciale. Dhe ka kredenciale që me përfaqësu vendin në arenën ndërkombëtare. Po e them pa modesti që është një fat i madh për vendin që ka një personalitet si zoti Bacolli, i cili në situata të caktuara është në gjendje me mbajt mbi supe komplet një proces, një barë. Një barë që nuk është e lehtë sepse përballë ka një superfuqi. Ndërkohë është vetë. Po, është vetëm këtë proces. Në anën tjetër, Serbia ne duhet ta pranojmë një gjë të tillë, nuk është ka kapacitete të jashtëzakonshme, qoftë në aspektin financiar, qoftë në aspektin diplomatik, ka shtrirje të mëdha në gjithë botën, e besa në mbështetje e ka edhe Rusinë e Kinën. Prandaj po them që falenderimi për zotin Bacolli, sepse natyrisht zoti Bacolli nuk e bën këtë angazhim për falenderim, për marrjen e falenderimeve, sepse megjithatë një mirënjohje është me pakta që do ta merrte. Por mirënjohja në këtë vend, në këtë drejtim, është kjo që po e them, është fat për neve, është fat për Kosovën që e ka një personalitet tillë dhe personalitetet e tilla unë besoj që si vend, si shtet, si shoqëri duhet t'i mbajmë afër dhe t'i shfrytëzojmë maksimalisht.